Në lokalin kafe Mini Market, që mbas orës 17:30 të datës 27/12/2009, nuk dëgjohet më zëri pronarit të tij, Arjan Bulkut. Largimi dhe moskthimi për ditësh nuk e justifikojnë fjalët që i tha të birit. Po të mora në telefon, tha, hajde shpejt, tha, se do i gjitë të marë teknikët dhe televizorit. Ndenja gjysore shpi, a i mori në telefon dhe erdha poshtë. A i doli të kdera, erdi me vrapë të makina dhe i ku njësë për poshtë. Na e bëri me to, tha për iki. Mirë, tha shumë. Që prej vitit 1992 e këtej, kafeneja dhe Mini Marketi ishin bërë jeta e dytë për Arianin. E nisi punën me to që në moshën 22 vjeçare, duke kaluar pragjet e martesës, të bërjes baba për herë të parë, dhe deri tek djali i tretë, Ledioni, 2 vjeçar. Jam martuar që në vitin 1995 me dashuri dhe rjedhoje kësaj kam 3 fëmijë. Në përgjithësi kam bërë jetë të qetë me Arianin. Mario është 15 vjeç, Geriani është 9 vjeç dhe Ledioni është 2 vjeç. Në datën 27 ka qenë e diel dhe Ariani kishte dalë që në ora 11 dhe vjen në orën 4 mbasdite, unë ndërkohë ulem poshtë për të shkuar ke mami im. Ti bëja vizit dhe shof Arianin shumë të qetë, e pyes për fëmijët që, sepse Mariusin edhe Lejt, edhe Gerianin e kishte pasur poshtë, dhe e pyes që, a kanë hëngër bukë fëmijët? Po, më ka thënë, fëmijët e të kanë hëngër bukë. Ajo atë ditë ishte shumë i qetë, kishte kohë që kishte kohë. Ajo në përgjithësi i qetë ishte, po atë ditë më dukë shumë, shumë i komunikushëm, po, shumë i qe. Duke si kur enigma të fillim brëmje ka dashur të ngelit e tjilë. Një përshëndeti me duar me të vëllan, besimin, në afërsi të lokalit, dhe as një fjallë shkombyrë me dysë tyre. Pastaj udhëtimi për të as 10 sekur, i favorizuar nga nata. Rreth orës 4 i thot djalit vetë që kur të marrë unë telefon, hajde poshtë, me fjalë të zbrit nga shtëpia. Hajde poshtë se do shkoj të marrë teknikun e televizorit, të tregullë e televizorit. Pas jelë makinën djali, si gjithmonë nga shtëpia, pas e kemi 300 metra largë. Edhe, këj i bën makinë, binde i vetë shi, faktikisht. Në këtë kohë, unë personalisht po afroesha afër lokalit, po vija vetë. Këj del nga lokali pak në citim, se binde edhe një vesë shje, edhe futet makinë. Unë afroa dhe ma bëri me dorë. Momenti që u futë makinë, ma bëri me dorë edhe unë isë. Iku poshtë. Drejtim rrugës kërësore, që nga i moment pasaj nuk e kam parë ma. Tek njerëzit e familjes, por edhe të klientët e lokalit, kjo është duke misterioze Arianit, duket e pabesueshme. Jemi klienti për hershëm i lokalit? I lagjit, dhe më thonë, kur ishim vjetëmosh, ishim deshit, që. Na pas edhe shumë që rrishim bagjit të... Në për lagjit, qëfar thonë, qëfar mund t'i kemë dobi? Ashtë gjo që dishim, asë gjo, nuk ka ngellë pa fjallë, dhe më thonë, është gjo që... Nuk e pricim, dhe më thonë, që ndonë se kjo, asë gjo. Asë një shenjë veçantë në fytyrë, apo në sjellje, nuk ishte ndryshuar tek ai. Në veprime dhe zërin e ti, vihere normaliteti i përditshëm. Po që gjallë, i bëjë thirje, dhe vjeri ke shpite vetë, se unë, jo më sotë, jo më nesër. Se këshu është plesë një jo. I latë që mrapa, thona, ne plesë me të më sotëm.
Ande presa i koha, deri sot. Po sikur, po të gjinët, do më thonë, unë sikur kom linë sot. Do më thonë, se t'iloj, se plejt njëja, të vjerë minuti im, e di që përshkojnë me të mira, do më thonë, nuk. Janë djej shumë mungesën Arianit. Janë t'i jeshtë masë, në gjithdoj gjë që kapë. Fëmijët më lëndojnë jeshtë masë, Mario fretë sytë e vlajtë Arianit, duke pritur gjithdo ditë për t'i sjedhë një lajmë. Gerjani, Gerjani thotë gjithdo ditë që mami ka filluar të më marri shumë mali. Ledioni, gjithdo mëngjes merë këpucët në dore dhe thotë duha t'i ikë ke babi. Edhe unë vetë, ndihem shumë keqë, shumë keqë. Po janë ndihem mungesën shumë dhe në qovë sa i më dëgjonë në këto momente, i bëjë thirje që të kthehet në shtëpi për familjen e vetë, për shtëpinë e vetë. Ngjyra trisht që mbarti misteri, ka ngelur në itinerarin, shtëpi, kafe minimarket, për të zbritur poshtë deri në kryqëzimin me rrugën kryesore. Aty gjithçka humbet, dhe bëhet njësh me lëvizje të marramonse të automjeteve, duke shtuar amendësitë asaj që ka ndodhur.